Skifteri dhunë shumë hynë në banesë, së rreshtë qiftin merë parat dhe shduke të reagon policia. Një grabitës ka hyrë me dhunë banesë në banesën e një qiftin në fshatin Brataj të Selenicës, duke e ka nosur qiftin e bashkëshortve. A i ka marrë një shumë parash që ndodhej aty dhe është lerguar. Lajme u bëjditur nga policia për mes një njoftimi. Më da 16.7.2022 e thorës 10 shtetasja, UF ka njoftuar në sallën operative se në fshatin Brataj Selenic, një shtetas ende i pa identifikuar ka kanosur atë dhe bashkëshortin duke hyrë me dhunë në banesën e tyre, duke i vjedhur një shumë parash dhe më pas është lerguar. Grupi e ndodhet në vendjarje dhe pëpunon për identifikimin dhe kapjen autorit si dhe zbardhjen e plotër e të njarjes.